Në qytetin tonë këto ditë ka filluar incizimi një seriali kriminalistik, produksion anglez në bashkëpunim me kompani të filmit nga pothuajse të gjitha vendet e Jugosllavisë. Deri tani nuk dihet shumë rreth temës së serialit, përveç asaj se lidhjen ndërmjet strukturave kriminale të Ballkanit gjatë kësaj periudhe do të zënë një vend të rëndësishëm në gjithë ngjarjen. Edhe aktorët, siç e do rasti, janë nga të gjitha anët e Jugosllavisë, kurse në rolin kryesor do të jetë aktori i njohur shqiptar Arben Bajraktaraj. Incizimi i skeneve në qytetin tonë kanë gjallur kureshtje të qytetarët, kurse pushteti lokal këtë shes si një mundësi të mirë për promovimin e ulqinit. Uvijek opština Ulqin podržava ovake projekte, tako da bilo je i ranije, biće još više jer znamo da Ulqin je prepoznat po nekim filmovima koji su i odavno snimane u Ulqinju i okolinu Ulqinja. Naprimjer, počeo od 64. godine kad je Vinetu in Old Shatterhand, pa onda Dugi brodovi i tako dalje i tako dalje još. Međutim, zapostavljeno je neko vrijeme, međutim, počelo je opet, tako da zainteresovani su glumci, režiseri, svi su zainteresovani za Ulqin i pošto je ovaj projekat od regionalnog značaja i daje to veći značaj u svemu tome jer učestvuju glumci iz svih bivših republika Jugoslavije, tako da u tome je i ovaj značaj mnogo veći nego sve ostalo. Producenti i njohur Mima Karačić, i cili Ulqinin e njeh shumë mirë, tha se xhirimet në qytetin tonë do të zgjasin rreth 20 ditë dhe në to do të marrin pjesë aktor të njohur për publikun e vendeve të rajonit. Pa prvo da pozdravim sve gledalce i da kažem da smo ovdje s razlogom, velikim razlogom, a to je da su producenti, Englezi, napisali ovaj scenario i da je Ulqin nekako bio najpodesniji grad za snimanje svega ovoga i stvarno snimaće se u cijelom Ulqinju, snimaće se od Ade Bojane do Starog grada u svim mogućim objektima. Evo ovaj objekat trenutno pored pijace Meraja, i kasnije je scena ispred Ćevabđenice Devetka, poznata Ćevabđenica. Šta mogu da kažem, Englezi su, tako da kažem, vodeći u cijeloj priči, onda je Antena Group ušla, koja je vlasnik prve televizije, ušao je Adrenalin iz Beograda, RTL iz Zagreba i moja firma MM Production Montenegro iz Budve je koproducent za Crnu Goru. Mislim da sam učinio značajnu stvar što će u seriji igrati sa odličnim ulogama jedno 20 glumaca iz Crne Gore, preko 450 statista iz Ulqinja i sve ovo što se dešava u Ulqinju i nekih 20 dana koje ćemo provesti u Ulqinju su preko 100 ljudi u ekipi, od toga preko 30 glumaca stranih. Mislim da je to onako jako, jako značajno. Glavnu ulogu serije Arben Bajraktaraj, on je jedan od najboljih albanskih glumaca u Evropi. Tu su još i mnogi glumci sa Kosova, iz Beograda, iz Zagreba. Za Crnu Goru sam već rekao, tako da mislim da smo napravili jedan veliki i značajan pomak u onom smislu da se prave projekti regionalni, jer ovo je stvarno za cijeli region. Posle ovoga se snima u blizi kućama kod Budve, gdje će ekipa kompletno biti smještena u Slovenskoj plaži. I onda ide Beograd sa snimanjem, ide u neki gradovi po Hrvatskoj i poslije toga Kosovo. Tako da smo obuhvatili onako mnogo toga i ono što mogu da kažem, meni je ovo već treći projekat koji radim u Ulqinju i ovdje smo stvarno izuzetno dobrodošli i ovi su ljudi sjajni, baš su dobri domaćini. Pjesë këti projekti që aktori njohën nga Kosova, Mensur Safqiu, i cili për publiku njihet si njërin nga stupcat. A i thot se bashkëpunimi me aktorë të tjerë nga trevat e Jugosllavisë tregon se kultura gjithmonë është urlilëse në mes popujve. Arti, njerëzit nuk munden me jetu në geto, nuk munden me jetu me dyrë të mbyllun. A ne si qenje sociali duhet komunikojmë, duhet bashkëpunojmë. Edhe
i kemi përpara shembujt, francez, gjermant, anglez me qindra vite kanë luftu për sot kalohet kufirin në 60 km në orë, kupton. Njerëzit duhet me shiku për para, njerëzit duhet me shiku para, se cilë jetin, se qka ka ndodhë, zdoj me hapa si tema, për njerëzit duhet me shiku për para, edhe do me thonë bashkëpunimi, kjo njeri unë veqeshëm për para dhe me punë dhe me gjithka, dhe veshtjerash, arti e ka atë mision, arti e ka atë mision, ata tjertë qka shkatrojnë me ndërtu ura për me mujt njerëzit me funksionu, kjo është kjo proces. Për skenarin ekzistojnë vetëm fjalë të mira, kurse aktorët e njohur garantojnë se seriali nuk do të kaloj pa urrejtur. Optimizmi për suksesin e këtij projekti nuk mungon. Përzgjedhja e aktorëve është shumë e mirë, edhe s'ka gjasa kurgjo me ikë. Produksioni është mjaft serios, mjaft stabil, kështu që unë konsideroj se ka me dalë një film me të vërtet shumë i pëlqyeshëm, jo vetëm për regionin, po edhe më tej, edhe më tutje me njoftu edhe Evropën, edhe me një realitet se që ka ndodhë mas lufte, se si disa kriminel, nuk i ndalë kur gjo ata, për apion si rjeta marimangës në bashkëpunimin në vijat e ty në që i kanë pasë edhe ma përpara. Fatkeqësisht. Ja mislim da će ovo biti jako uspješan projekat. Prvo što ovo ide na 5-6 televizija i pitanje po Evropi gdje će ovo sve da se emituje, u svakom slučaju jako je značajno da gledamo sve ovo na nekim televizijama. Karadžić njoftoj se festivalin e pulës në Sloveni të tituluar Kinemaja në det, do të hap filmi njohur Perle Abunës, i cili po ashtu ishte incizuar në Ulqin, çka si pas ti tregon se të paktën deri tani. Projektet pjesët e cilve ka qenë edhe Ulqini, janë treguar mjaftë suksesshëm.